me 300 milionë janë, më shtrejnë është janë çmimet e produkteve të shportës. Po, atë produkte të shportës ti blesh. Kjo tregon se sa lehtë gjenden. Edhe kjo tregon jo vetëm se sa lehtë gjenden, sa lehtë gjenden, por tregon nga ana tjetër edhe se sa në krye të punëve i kemi institucionet neve ligjzbatuese, posaçërisht policinë e shtetit, por edhe të tjerat në këtë aspekt. Shiko, pastaj edhe kjo prodhimi këtyre humorit, po kjo është për çfarë? Por kjo prodhimi këtyre lëndëve shpërthyese plase e të tjera bëhet në vende, domethënë nuk do në një fabrikë kush e di çfarë, nuk do në një punishte kryer, nuk do në një numër punojësi të tjera, maksimalja 1-2 veta janë. Edhe këto, domethënë shumica e këtyre të paktën në 39 raste që kanë patur viti 2022, se kaq kishte 2022 të tilla, kaq krime në këtë fushë, ato domethënë 90% e tyre i prodhonin në vende ku riparojnë makina, ku kanë në një torno të vetme që prodhojnë në një detalje tjera. Janë, bile janë si tipi e këshu baraka, si punishte mekanike. Dhe atësa gjera që ti nuk të veten mend ku. Shkon në mendje. E para dhe e dyta që do një të theksonja është që përveç kësaj që shumica janë kapur nga policia rrugore, dhe kjo është qesharake, nga policia rrugore jam kapur pjesa më e madhe e tyre, sepse bën kontrole, për shembull ti ke bën një shkelje, nuk e rripin e sigurimit dhe ndalo. Edhe në mënyrë si sillesh ti, ai shikon që ka diçka që nuk shkon, edhe të kontrollon. Edhe mbasi kontrollon ti gjën. Avokat, kjo është fat i mirë, shqyrë që bëjnë kontrole të tilla që të mundet të kapen dhe armën në këtë rast. Dhe policia rrugore. Dhe policia rrugore dhe e treta rastësia në telefona. Do më thënë, ti për gjonë tjetër këndë edhe të delë kjo. Shumë vërtet edhe kjo. Jo, sepse ndryshe, po ti jetë për drejt, pro punë që ti me mesionimin që këtu në këtë zonë ka, e kam të kriminalitet, që këte nga më vjen baza materiale, këtu do ngre unë, ato pritat e mija, këtu do organizoj punën unë, e tjera, këtu do më thënë nuk mund të egzistoj asë 20% e kësaj punë e të bëhet. Avokat, përse zgjidhet, ndoshta për ta kuptuar dhe pak, ndoshta edhe Igli mund në ndimoj, po edhe në rastet që keni par ju mësë shumëti, përse zgjidhet kërësisht një min me telekomand në kryrin e një vepre të tjilë? Po, kërësore është njëre është efektiviteti saj. Efektiviteti është... Pra në bota e krimit, pse zgjedh një min me telekomandë? E zgjedh sepse është shumë efektive. Do më thënë, është efektive në radhë parë. Po, është efektive. E realizon qëllimin që i ve vetës. E dyta, e ka atë që është e vështirë për të zbuluar. Për të zbuluar, sepse... Pra nuk le gjurëm. Nuk le gjurëm aty në veprën. Vepra penale që ti kryen. Edhe këto janë dy kryesoret, do më thënë. Këto janë që bëhen me... Komandime në distancë. Nuk lëgjur, nuk të kapin kamerat e sigurisë. Pikërisht, nuk kapin dhe nuk zbulimi sa një shumë e vështirë. Se teknologjia sot është zhvilluar shumë. Përsa koj që është në njoftim në telekomand, pra është? Me telcelular. është me celular. Nuk ka sinjale, nuk përdojt një numër. Prandaj e thash këtë telefoni Nokia që nuk përgjohet përdore në minat me telekomand. Pasi nuk përgjohet dhe nuk kontrolohet dotë.